Kur që me të dhënë dorën populli Simonit, e gjithë partisë socialiste, gjati krejt socialista jena këtu, kjo zonë, edhe tash i ka fitue PD-ja, kjo zonë, ja ka dhënë votat prap partisë socialiste, Edi Ramës, edhe asaj Ballukut, që kam qenë në ditë në Tiranë, Po? Edhe e shite se kush ishte nuk e dija, e shite krejt nga kati 4 e kati 3, e na shite për turp më të modhin. E kuptoj. Që të gjithë ne që të qemë atë, u thamë policët, rrini qitë, ne nuk jena për me shkatru venin, ne kena ardhë me qa një hall, ne kena ardhë me qa si shatë në u ba. Ku kjo big shteti, se tashti ajo firma, Kanë kanë të firma. Shpërdhaza quhet firma? Shpërdhaza. I marrë krejtun. E, ton, ton, to demonstrata që kena bo në Bukmerë, në Rënë, në Bjeshtë, dy here, në Tirane, veç një herë si kam qenë në spital me Covid, s'e kam marrë pjesë, se më dhem shpirti për këtë vend që të braktisim.